Ditën e djeshme janë mbajtur zgjedhjet në Kosovë dhe Albin Kurti ka fituar përsëri këto zgjedhje, edhe pse me më pak deputet. Për të folur mbi rezultatin e zgjedhjeve dhe çfarë i sjell Kosovës ky formacion ndarjesh deputetësh, kam të ftuar në një lidhje direkte profesorin e njohur zotin Selatin Ertkoceri. Profesor, faleminderit shumë për kohën. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Çfarë i solli Kosovës ky rezultat zgjedhjesh? Në radhë parë, do të falenderojmë popullin për këtë dalje, nuk do të thoja masovike, por megjithatë krahasu me numrin e qytetarëve që jetojnë në Kosovë dhe atyre që janë rezident, konsiderojmë se përqindja e daljes duhet jetë aty 75-80%. Për ndryshe, numri prej 2 milion, afër 2 milion votues në listën e KQZ-s është numër i fryer dhe në vërtet Kosova nuk i ka më shumë se 1.500.000 banor rezident që jetojnë në Kosovë, por prej tyre dihet që 60-65-70% e qytetarëve kanë të drejtë vote, kështu që konsiderojmë se megjithatë kjo dalje, edhe pse ult në shifër, bazuar në numrin e qytetarëve që jetojmë, është në rregull edhe është një përqindje e konsideruar. Përndryshe, procesi kaloi si është më së miri për qytetarët, po them, pa probleme, pa diçka që duhet ta theksojmë këtë rast, pa asnjë rast të konfliktit apo të asaj që ishte parapërgatitur nga partia në pushtet dhe dëshironte me çdo kusht që të zgjedhjet mos kalojnë këtë frymë tolerante dhe në këtë frymë që i pam. Por si duket qytetarët e Kosovës tani më janë shumë të pjekur dhe i kuptojnë ashtu si duhet proceset zgjedhore dhe i kryjnë në mënyrën më të mirë të mundshme siç ishte edhe dita e djeshme. Sa i përket rezultatit zgjedhor, konsideroj se humës janë të gjitha partitë opozitare, edhe vetë partia në pushtet, sepse ajo ofër 200.000 vota si duket do t'i humbë në këtë proces zgjedhor, dhe kjo është një humbje e jashtëzakonshme për lëvizjen vetëvendosje, përkundër asaj që ata mbrëm e festuan fitoren, edhe pse thellë në mbrëmsinë e tyre vrehej se nuk janë shumë të kënaqur, sepse shumica e tyre e lëvizjes vetëvendosje kanë menduar vërtet shkojnë nga 60%, derisa vetë Albin Kurti ka mund të jetë shumë i kënaqur sepse ai nuk e ka dëshiruar një fitore plebiscitare apo 60%, sepse po e din shumë mirë se është i padenjë dhe i pazoti për ta menaxhuar votën që e kishte 51%, e lere më të shkojnë nga 60%. Kështu që themi se është mirë që ka ra vota, por tash e tutje e kemi pak problem të vlerësojmë se çka do të ndodhë. Ishte një paralajmërim i zonjës Vjosa Osmani edhe Lumir Abdigjikut në konferencën e djeshme për Shtyp, se sidomos Vjosa kur thot se tani e tutje Albin Kurti nuk ka asnjë arsye të më refuzoj për presidente, kjo është oferta më makabër që kemi mundur ta ndëgjojmë ndonjëherë. Të thot vetë presidentja, ish presidentja t'i ofrohet në këtë rast zotit Kurti, kjo tregon se ajo zonjë pare nuk e ka pas dert për lidhjen demokratike të Kosovës, por ka qenë pyetje interesi thjesht personal i saj, edhe ka dashur që ajo të bëhet presidente dhe ta lë ashtu si e ka gjetë lidhjen demokratike të Kosovës. Them në anën tjetër që edhe PDK-ja nuk ka pas performancë të mirë, sepse në vend që ta mobilizoj
elektoratin e vetë dhe të del në zgjedhje i gjitha elektorat stabil që vazhdimisht e ka pas Partia Demokratike, ata nuk arritën dikon mbi 40.000 qytetar të sigurt të tyre të qesin votim, kështu që në vend që PDK-ja dje për shkak numrit vogël të votuesve ta ketë 30%, ata mbeten në 21%, në anën tjetër Lidhja Demokratike e Kosovës me Vjosën nuk arriti të kthej elektorat, sigurisht për shkak të humbjes respektit nga qytetarët për zonjën Vjosa Osmani, dhe themi se përveç Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, e cila bëri diçka pozitive në këtë proces zgjedhor, të gjitha subjektet politike janë humbse nga ky proces. Profesor, jemi në kushtet ku tashmë, le të themi, e dim formacionin e ndarjes së deputetëve të partive politike. Çfarë ndodh tani e tutje? Pra, kemi një lloj parashikimi se nëse do mund të zgjidhet presidenti, nëse nuk zgjidhet prap do shkohet në zgjedhje. Pra, çfarë zgjidhem me këto zgjedhje shkurt? Po, mendoj që Lidhja Demokratike e Kosovës në një farë mënyrë është e gatshme të shkojë në koalicion. Tani është pikpyetje se zoti Kurti a do ta pranoj zonjën Vjosa Osmani presidente, edhe a do të pranoj që zoti Lumir Abdigjiku të jetë zëvendës kryeministër, sepse Lidhja Demokratike apo konkretisht zoti Lumir Abdigjiku edhe Vjosa Osmani e kanë trenin e fundit, edhe ata dojnë domosdo që të përfshihen edhe në qeveri, të ketë marrëveshje për qeverisjen e ardhshme të LDK-s bashkë me vetëvendosjen, por nuk besoj, sepse përsëri shifra LDK vetëvendosje do të sillet aty 80 deputet të dyja së bashku, kuptohet me minoritetet, kështu që është e vështirë të llogarisim se këtë koalicion do ta pranoj zoti Kurti. Pastaj, për shkak të proceseve të mëdha që e presin Republikën e Kosovës, edhe marrëveshjeve ndërkombëtare, dialogut me Serbinë, të gjitha këto janë parakushte për një koalicion tjetër. Një koalicion tjetër, sigurisht, sepse në këtë rast do të ishte shumë ideale që opozita të bëhej bashkë. Edhe ta largojnë nga pushteti zotin Kurti, edhe nga qeveria, edhe nga gjitha institucionet e Republikës Kosovës. Ajo do të ishte më e mira për Republikën e Kosovës, por nuk shihet se ka gatishmëri ndërmjet opozitorëve, sidomos LDK-ja, si duket nuk është e gatshme të jetë në koalicion me Partinë Demokratike, sepse edhe Vjosa, edhe Lumir Abdigjiku të dytë janë në një farë mënyrë kundër këtyre partive të krahut luftës. Se tani më shumë vonë zonja Vjosa Osmani nga një tumbim që ishte i veteranëve për krahje të Hagës ka filluar ta përmend UÇK-n, për ndryshe të kaluarën kjo zonjë asnjëherë nga goja saj s'ka dalë emri UÇK. Edhe njëjtën formë mendon edhe zoti Lumir Abdigjiku, kështu që kjo dyshe janë kundër koalicionit me PDK-n edhe Aleancën, dhe ata do t'i ofrohen zotit Kurti. Por zoti Kurti me shumë gjas për shkak të proceseve që i thash, nuk do ta pranoj Lidhjen Demokratike të Kosovës, edhe për shkak sigurisht të raporteve që zonja Vjosa Osmani kohëve të fundit i ka pas shumë të shëndoshën, shumë të mira me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kjo është një paralajmërim se zoti Kurti nuk do ta konsideroj edhe njëherë zonjën Vjosa Osmani për presidente, dhe mbetet opcioni tjetër i futjes në koalicion i Partisë Demokratike edhe Aleancës për Ardhmërinë të Kosovës me lëvizjen vetëvendosje.
Pse e themi këtë? Sepse pa këto dy parti, pa Partinë Demokratike të Kosovës dhe pa Aleancën për Ardhmërinë e Kosovës, nuk e ka guximin as vet Albin Kurti, as Lidhja Demokratike e Kosovës të i çojnë proceset përpara. Dhe mendimi im është që një koalicion i mundshëm, nëse nuk shkohet në zgjedhje të reja, do të jetë vetëvendosje PDK edhe Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës së bashku, me qenë se tani zoti Ramush Haradinaj nuk është më president i AK-s, e kemi zotin Ardian Xhini, dhe këtu vetëvendosja mund të bëj koncesion edhe mund ta pranoj AK-n për koalicion të ardhmen. Dhe këtë do të jetë një koalicion i fuqishëm që do t'i dërgoj shumë çështje përpara, të cilat kanë mbetur pezull tash e 5-6 vjet. Prej që kur Albin Kurti është në pozicionin e kryeministrit, dhe me këtë koalicion ka mundësi shumë procese ndërkombëtare, marrëveshje ndërkombëtare, marrëveshjet me Serbinë të marrin kohën, të ecin përpara, edhe të rehabilitohen marrëdhëniet e prishura me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me gazin amerikan, që e patëm edhe deklaratën e Marco Rubios, i cili kërkoi nga Kosova nëpërmjet ambasadorës së pratipopi në Republikën e Kosovës, ushtruesës detyrës, që të pranohet sa më shpejt gazi amerikan. Edhe unë mendoj që kjo do të jetë puna e parë e qeverisë, e cila nuk është e gatshme qeveria, sepse edhe e pam zotin Konjufca nuk ishte në gjendje në debatin parazgjedhor të na tregoj se a do ta pranojnë gazin, njëjtëkohësisht nuk kemi asnjë deklaratë të zotit Kurti se do të pranohet gazi amerikan, por pa të vërtet nuk bën edhe nuk mund të shkoj Kosova përpara, sepse përveç që është i rëndësishëm në aspektin ekonomik, strategjik, është edhe në aspektin e sigurisë kombëtare. Andaj gazi amerikan, pa marrë parasysh koston, pa marrë parasysh çmimin, duhet patjetër të pranohet nga Republika e Kosovës. Me Albin Kurtin edhe me Vjosa Osmanin unë frigohem se nuk do të bëhet kjo punë edhe nuk do të pranohet. Përndryshe, nëse nuk arrihet një koalicion me PDK-n edhe Aleancën, do të shkojmë edhe në një palë zgjedhje aty nga muji tetor. Profesor, faleminderit shumë për intervistën, ishte kënaqësi. Faleminderit edhe për jush, miru takofshim. Respekt.